O, mirditoj. Mirdita. A ku më cini pytja? Po. Si që dim të gjithë tash, do me thonë e kalë pavarësia, si ndini vetën si të panvarën, që shpunijësh si panvarën? E, më qikë, panvarësi, he. Pa besë së përdi ka mjanizmo, qaq, po që. Për nisen mas mije ti që mundet mi ndodhë, është publit shqiptarë. Po që sa so, ku, bre, jenë të e pritë. Nese, po fudi unë shka mojnë menë. Pe 6-8 atë jenë shkullt mesë, jenë kondë të falë demonstrata për panvarësien ko këtu. Tani të dhe nishit për panvarësien ko rehu gjinje hinë për burgje për shkak panvarësis. Edhe që tash mo që mi dhon ka pak, lufta. I ka dhon mi hyrë. Lufta i ka dhon mi hyrë që i panvarësien nuk ko ku shkën. E tash, a gëzohën e une. Po këtë familja ju në këtë mu shashtriz, bre. Po nuk ko sen matë mije se panvarësia, bre. Po i panvarun je, bre. Do më thonë, gëzim matë madhë për mu nuk ko në botë. Këtë popli shqiptor tash e tu të du të mu bashkue. E me jetu e mu dasht hatri panvarësis. Po na, nëse nuk bojna dishka për hatër të panvarësis, nuk e di për shka me bojnë. Po, a mendon që jemi gjithë njerëzit mira, ki ndoshta dikon që nuk e dën, pse on shqiptar? Ko që nuk e dën? Ka shumë njerëz që nuk e dën njëni tjetrin. Ja, unë e kret i du. Ja, unë i du, kret dëz, shka ko i mire, i keq, anë i sene. Shka ko lidhje që ko të bëj me shqiptar honën, unë i duhe. Edhe një për thonë për fundë bëtje, qik, përmvasi ja. Ku të vjenë, që për të për të kalëzut të rejtë. Mas për më varësis, edhe ndekësha, bashkë po dhe nuk umë hanë. A, mas me pasor për më varësia, sytë qenë këshin metën. Kështu që? Që? Qësh pëse? Sytë qenë se me shekuj na këna pritën. E unë për të kalëzut drejtë me bo me dekë. Që sëtë me bo me dekë. E për më varësia vjenë mas dhe dite. Valoj, ani, bon, edhe ashtu për këshin me dëshirë, ani këtej. Me orë përvarësia, që për shambull, sëtë përvarësia, nesëra, në të butë, bashkë pohëllë në kumë hanë. Nisë, është pak e zgatë, vësë ka problem, të rojë suksese, fajnë dirit. Pa e zgatë, se sa ma gatë, qa që ma mirë. A, po thua. Allah. A gratë, gatë, që që? Opa, konë e gjëtëm. O. Mirë ditë, ojë. Anë. A, ku mundë si një pytja? Valohen dash 2 a 3 sot dush ma zhjem që të përri ba di hova. E fanë diri, të kamera ku shkan? Letë sa po? Njëri ma i njoftu një ka tunit të mjën mirë që takova. E pa ta shka me bo, shka me bo ta shqy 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 ka shkryzve ti. Po shë rëp qaj të po qëto? Valohen pa baravot na pashe që të. A dhe thmija kanë qef, kaj qam qakës dikush, rët qakës dikush. Për rëz, ha. E mu një qam qakës a po ma jetë? Valohet dy koma tela unë, pse dhe po që hoj mërë men, e kapi, e faleminerës. Faleminerës, po vazhdoj me pyten me njerë. Tash e dim të gjithë që e jenë atë përmvarën, ka orë përvarësia, jemi të gëzum gjithë. Qa më nëshmë në thonë ti për përvarësin, si katunari, katunit, ma i njoftën, si shumë dë gjova. A je gëzum apo si, kalëzëm? Që tash unë e flasë pe kaciko temë. Përvarësia, te e din bre qik vetë të tonë e din që ke pavarzi, u kom kujtu që vjen me në herë, a e din? Pa shna i kanë zgohet të vesh, na i kanë zgohet që ke vesh, apo shre? Pe pavarzi se kam qëtu edhe mu ka drevov, mu ka dyqysh. Por pavarzin me folë, por pavarzin. Jam lëdhë valohet, dyqysh. E ka savartë bre, por e pavarzi, e ka savartë, o prish me lete tash të bësh, tu e prit pavarzin, tu e prit pavarzin, jo kom hongër dreshin, gjën dalave shgjina jën. Po t'i që më thonë bashkë realë, më thonë për me pak si morë dhe s'bashkë dhe t'ka zaj. Qysh bra, që ke gjinja në këzu për pavarësi ti, ko ka sa një askëni? Po qëra, une nuk jam në televizijë flasë të manë drejtë që është duhet, pa e pashë a zëtën. Që t'ash, bile bashkë për e notit cimës. Për e notit se më ka hongë e shpirtin. Ma ka hongë e shpirtin, 33 ftyra. Pa i shere ti në kur më sartë, që e pavarësia. Se, që t'ka po cima? Ma ma ka hongër, shpirtin ma ka hongër, shpirtin ma ka hongër. Bele për thëmë... Qëtë pavarësi e rajë gjallë, bëllohet bëllë, për vjeni në uti. He, që me bo? Leo, gjënë ku me ndu që mas pavarësi se doni njëni tjetën, jo së pëtë e ki sytë mja pa. E kom dorë,
Bă, dar am cum pot? Pă soțima, soțima, un cantor, mă ca îngărdit, bă? Mă ca îngărdit. A ne, hei, pă poslide, pă mă, a cum, cum, ne sunt de la vele, pe pan? E, mă, le te gazetone, te mă zic, pă, vei, tu ne tași, unde ați ca să te mecați, cum te-am, să aștept cu nații, că? Ia mea. A, ne, ca, ai coți. Eu e sarip tăși. Uite, e verd. Ne să oaj, n-a falsit pe ngum, tu roi și tjetë këndshme. A, ne. E, suksese. A, ne, edhe ty, valohi. Që shma ka bom. Hai. O, që parë qik e kja, parë ndëmë, ne. Që shë jalash edhe një qëkullo. Hai, qik! Mere, hai edhe da.